Do të jetë kolegu im Fatjon Gjina i cili do të vi me dhënat më të fundit, por mbi të gjitha me kuriozitetin se nga dreqin buroi kjo nisëm përveç se nevojës për të bërë edhe një tender tjetër që duke qenë se po flitet për sigurinë personale mund fare le të jetë tender sekret siç preferohen në këto kohë të fundit. Nuk e di nëse do të japim më shumë kohë regjis në fakt për të lidhur me kolegun ton Fatjon Gjina apo e kemi atë i cili në fakt ditën e dieshme ka pasur një volum pune të jashtëzakonshëm. Fatkeqësisht për shkak të aksidenteve, por gjithashtu edhe për këtë super operacionin e të penduarit të nisur nga i penduarit drejtësisë Nureddin Dumani dhe 32 urdhër arresti, vetëm që ajo që më pëlqeu Dori nga dita e djeshme, ishte që u arrestuan ata që ishin në burg dhe u shpallën në kërkim ata që ishin në kërkim. E ndërkohë kolegu do të na flasë pikrisht për këtë iniciativë të re të qeverisë për të inkorporuar kamerat publike në një sistem të vetëm si të aksesohet nga policia e shtetit, një problem ky që ka zgjatur prej disa vitesh që nga miratimi i ligjit për sigurinë publike në 2016-ën. Një ligj që mbaq duke sigurisht të zero, por Fatjon, nëse jemi ne bati un kol, po thon italianu se na trego cilat janë të rejat më të fundit. Edhe një herë pyetjen, të lutem. Atëherë, pyetja është, sikurse po e ndiqni bisedën edhe më parë, kemi të bëjmë me këtë iniciativë të re të qeverisë shqiptare për të inkorporuar kamerat publike në një sistem të vetëm. Pyetja në fakt, besoj që shpreh edhe bëhem bashkë me Flavion, është cilat janë rrethana të cilat qeveria po e merr një masë të tillë, duke qenë se një kanë 2016-a kemi kamera publike, po nuk kanë qenë aq efikase në edhe themi reduktimin e krimit të organizuar dhe numrit të problematikave me ligjin. Dëgjova në fakt bisedën që u zhvillua deri më tani dhe të paktën nga të dhënat që un kam dhe në lidhje me këtë aspekt, duke përjashtuar atë që ka ndodhur ndër vite sa i përket sistemit të sigurisë, kryesisht në zonat urbane që kanë të bëjnë me kamerat e sigurisë, është parashikuar një tender 800.000 euro për lokalizimin dhe evidentimin e kamerave të sigurisë që ndodhen aktualisht në biznesa apo objekte edhe private, por edhe institucione shtetërore që do të grumbullohen përmes një sistemi webi të kontrolluar dhe menaxhuar nga policia, drejtoria e përgjithshme të policisë. Më fal, po sipas IT-s që kishim të ftuar, 800.000 euro është tenderi vetëm për hartimin e hartës ku ndodhen këto kamera. Asgjë më shumë. Patjetër, por nuk ka, po të paktën deri më tani, të paktën në mënyrë zyrtare nuk ka të dhëna në mënyrën se si do të procedohet në fazën e dytë të këtij procesi. Por ajo çfarë është bërë e ditur deri më tani ka të bëjë me faktin e regjistrimit dhe të hartës ku ndodhen këto kamera dhe e thon më praktikisht, të paktën nga ajo çfarë un di deri më tani ka të bëjë me faktin që bizneset të cilat janë pajisur me kamera, subjektet private apo edhe ato shtetërore, pamjet që punonjësit e policisë apo OPG-t apo prokuroria mbërrin në vend ngjarje, kontrollojnë zonën dhe bizneset që janë të pajisura me kamera kur ndodhin ngjarje kriminale, por jo vetëm, dhe më pas bën një kërkesë me shkrim në bazë të unë këtu ta shija problemin në fakt, Flavio, tek ligji, a është i nevojshëm ndryshimi i ligjit, pasi me rregullat që janë në fuqi, policia e shtetit dhe autoritetet që merren dhe e shohin sekuestrimin e pamjeve filmike për t'i vëzhguar, për të zbërthyer një ngjarje të mundshme, përmes një kërkese e cila bëhet me shkrim dhe është e certifikuar, pra është referuar në ligj, vetëm për raste specifike kur vëzhgimi këtyre pamjeve sigurie i shërben hetimit për një ngjarje apo çështje të caktuar. Dhe nuk e di nëse në këtë kuadër do bën apo pritet të bën ndryshime. Ndërkohë sa i përket asaj çfarë po flisja, kamerat e sigurisë do të instalohen apo do të ketë një regjistër kombëtar, nëse mund të themi, në të gjitha kamerave në territor në një web faqe të policisë ku të paktën akshi në propozimin e ti pretendon se në vend që të konsumohet dhe shpenzohet kohë për të mbërritur në një zonë të caktuar ku ndodhet një kamerë sigurie pra një vendi të caktuar në ngjarje, kursen kohë dhe kjo mund të bëhet përmes përdorimit të aplikimit. Ndalëm këtu një sekond, pikrisht të akshi dhe të kjo shkurtimi. E para njëri që të marrësh ato pamje në një biznes privat apo familje, duhet një urdhër prokurori, një letër e shkruar.
Nuk mund t'ja marrë, nuk është se dikush kushdo nga rruga mund t'ja marrë ato pamje dikujt dhe t'i shoh. Ato qoftë ky edhe polic apo prokuror, po s'ka një dokument të shkruar. E dyta, akshit i kanë plasur ujrat zakonisht më kese diga e Tiranës dikur nga cilësia e sigurisë vetë. Unë sapo e thash këtë që me rregullat aktuale dhe me ligjin e fuqi është e jashtëligjshme që të bëhet ndërhyrje dhe vëzhgim nga subjekti dytë ose i tretë përveç rasteve specifike për qëllimin për cilin biznesi e ka vendosur pa një udhëzim konkret me shkres subjektit në fjalë nga autoritetet shtetërore dhe kryesisht të drejtësisë dhe të policisë që përmes kësaj kërkese për sekuestrimin dhe vëzhgimin e pamjeve të sigurisë i bën të qarta edhe objektivin e vëzhgimit të këtyre pamjeve, pra thekson që është e rëndësishme për këtë vepër, këtë çështje penale dhe i shpreh rëndësinë e çështjes për arsyet rreth asaj çfarë i duhen autoriteteve këto pamje. Pra jemi në sinkron në këtë pjesë së bashku. Sa i përket Akshit, është një agjenci e cila është krijuar për të bërë propozime dhe për të kryesisht të ministrive të ndryshme sa i përket zhvillimit të teknologjisë, bëhet fjalë për edhe në këtë rast për një interes nga ana e kësaj agjencie, është një interes që është në planet e saj të përditshme në funksionin e vet genetik për cilin edhe është krijuar në fakt dhe por propozimet të tilla duan shikuar me kujdes. Unë nuk di të ketë patur për shembull në këtë aspekt një plan apo një marje të ngushtrimesh, mbledhje ekspertësh, diskutime të hapura, një tender 800.000 euro, po prit pse u vendos kjo shifër, mund të ishte më e madhe, mund të ishte më. Po loja e zakonshme e kungulleshkave me çmimet e tenderave. Pse kaq po aq? Kam përshtypjen se regjia më njofton që kemi një vështirësi teknike me Fationin, kështu që do më duhet ta përshëndes atë. Fation, falenderoj shumë për kohën. Faleminderit. Faleminderit. Mirupafshim. Ditën e mbarë.